Nën kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Ervin Saljani ishte në Korçë ku morin mbështetjen e qytetarëve për nismën e Partisë Demokratike për uljen e TVSH-s nga 20 në 6%. Qytetarët treguan se rritja e çmimeve është bërë pa përballueshme. Ushqimet në përgjithësi, buka, po buka rritet buka në këtë kohë. Po. 1000 lekë buka të vera. Në tërë muajin ta rezervosh atë 1 kg sheqer se sa do tash edhe fëmijëve tu japësh. Kam 9 fëmijë, buri më ka lënë. Drita mi kanë prerë, asistencë nuk u kam. Nuk ja, kishin lutra. Ka melona për të paguar dhe ja. Shikoj, unë jam e sëmurë, jam e lëpsi. Drita nuk vetë të pagoj dot të s'ka. Po të ndihmojnë gjë qeveria. Asnjëri nuk më ndihmojnë. Nga ana e tij, deputeti demokrat sqaroi se sa do të ulen çmimet në bazë të propozimit të Partisë Demokratike. Nëse është çmimi mesatar me TVSH ose divajt, 2300 lek, shkon 2000 lek me propozimin ton. Nëse sheqeri shitet 800 lek, shkon 700. Nëse mjeli shitet 1400, shkon 1200 dhe kështu me radhë për gjithë çmimet e shportës që të ketë mundësi të jetohet. Jo siç e nxjerrin dhe shifrat e vetyre që 97% e njerëzve nuk ushqehen dot sipas standardeve. Ulja e çmimeve të shportës të Saljani do të ndikojë në jetesën e qytetarëve e po rrjedhojnë në uljen e atyre që sot blejnë me lista.